Dhe, siç thash, 4-5 gota miell. Se po bëj edhe video, një, se jam influencer. O, gjujti njëri këtu, falni, se isha shumë... Ça keni? Ça keni? Një. Mami, uh, mami. S'ke faj që më ke heq nga trungulli familjar, s'ke faj. Nuk ke faj, s'jam femër. Nuk jam femër. Më fal, mami, të kam ra në qafë. Fal, o mami, të kam ra në qafë. S'di me bo asi gjo. S'jam për të martuar, mam, do kthehem te ty. Vetëm se ti më rref mu. Herdysh, herdysh gjuni njerëz, se përndryshe nuk del brumi. Po s'gjujtë aty nuk del brumi. Dy. Mani me sa i kam hedhë, dy. Tre, o po po. Tre, u që që minon. Qëco, qëco, qëco. Qëco. Qëco minon. Gjuni grupi. Gjuni grupi. Ua, po e që ka bon ftyra i? Që që minon, tani e pash. Gjuni o zemra ime, gjuni. Gjuni o zemra ime se po bëj petlla. S'ka njerëz sot kanë dalë njerëzit, dilni o dilni kurva. Unë po gatuj për burrin time. Dy. Tre. Katër. Gjuni. Ka. Hajde nuse. Hajde grupi gjuni. Boll me kare, boll, se i numrova. Kjo është e katërta që do i hedh. Katër. Hajde nuse e jeme, ka me dasi bien teme. Ka dhe zoti ku me pru. Nona jote. Hajde. Oj. Kështu do t'i këndoj nusës teme. Ah, mami, më fal, kam bo gabime në jetë. Kështu bëhet krema pastiçera, ja, kështu, kështu, kështu përzihet krema. Nga lart në poshtë. Harrova që i të bo petlla. O, bo, bo, si që ka bo kjo lali. Marrim ne pirun një herë. Të ndrojmë sopatën. Ndrojmë sopatën një herë. Na duan material të ri. Ndrojmë material. Bo, si që e ka kjo me rob shpije. Hajde zemra. S'mu dash mu. Më pa dhe i ke marketi. Më pa dreqe. Thash se po më dolën keq mos i tregoj, po më pa ke marketi. Çaj të blem, tha. Do gatush në gjo? Mm? Po, shpirt, po. Hajde grupi gjuni në gjo, zemra ime. Hajde se jam gocë e mirë, o njerëz. Nuk e di a do, a do edhe, a do 4-5 lugë, do, do edhe një? A? A do edhe, edhe do edhe një apo jo, edhe i gotë? Se thot aty 4-5, thot. Se di? A? Ja? Ja? Ekspertët thojnë jo. Normalisht të Kosovës janë eksperte brunash, i kanë zili këto kosovarët. Këto i qajnë brunat me byreçka e me, me dreqka e i qajnë këto me buke. Themi atë që është. Kosovarët gatujnë ma mirë se na. Brumnat sidomos. Janë ma nikoqire se shqiptarët tona. Unë i shoh gjithmonë recetat kosovarëve, i gatuajnë shumë shumë mirë. Shqiptarët tona, po, e thashun e vërtet. Kurvat tona janë një çikë përdhace. Kurvat tona e ka menjen ke buskuqat. Ke takat. Kurse kosovarët janë ma gra për shpi, femra për shpi. Neve ju marrim burrat në Shqipëri. Unë i byreqkat ke shpia. Okej? Kurse neve ju bëjmë izmet burrit tat. Në të Shqipënis. Okej? O, po, po, isha s'vjen ai me më gju, o zot, thot, me ke flej gju, mu, thot, o ma hongët mortja. Nuk do mo i, i got tjetër, si thoni ju, ja, jo got tjetër, a? Miell, miell mos t'i fus mo, se thot aty 4-5, thot, varet. Mos t'i fus mo. Mos t'i ras mo, ja, Okej. Si thoni ju? Unë mendoj se është gati kjo lali. S'kam ça t'i bëj mo. Ça t'i bëj mo t'i fryj? Po nuk do ta lej ta pushoj, si thoni, apo ta lejmë ta pushoj çik. Me këte majan, dakord, apo ja? Si mendoni jo? A? Bo direkt. Do ta lej ta pushoj, apo bo direkt? Instantan, më duket se është, instant, instantan. Do ta lej, thua? Thot është instantan, o kurva, o buçe. Do ta lej, thoni? Po jo, më se dhe jo ke video bë direkt për zotin. Gjunin a gjo ju hong shamutin Se do bëjmë fetla Ky është brumi, do ta lej ta pushoj besoj 30 minuta, shihemi pastaj. Nuk e di e laj grua e huaj, e zira s'ma ça ta muloj. Ma ça ta muloj, o vlla. Se më kanë, s'kam piceta këto. Shu. Mirë është. Nuk ka më zemra, mirë ka këtë. A ka mirë drunin? S'kam plasmas o zemra më kanë maru. Nuk është mirë, a? Ma qifsha në bythë. Qese supermarketi është mirë? A? Qese supermarketi është mirë? A? O, prit, prit, se paskam ca plasmase këtu kështu. I paskam. Prit ta muloj. Mos më shikoni sobën se është e vjetër ose shtëpi me qera, nuk është e imja kjo lali. Unë një mu jam këtu. Mos më veni re atë. Se e di unë ça do thoni ju kurvat. Lali nuk jam shpi time këtu unë, Lal. Shpia është e vjetër. E vjetër, pra e bo 3.000 euro në muj kjo zemra. 3.000 euro në muj, Lali. Kjo është gjendja, tashi. Unë s'do rrit gërry shpinë e botës. S'më plas bytha shumë. Ora, në 7 e gjysë do fillojmë. 7 e gjysë do fillojmë, e kujtoni. 7 e gjysë. Hajmë dhe çik pilaf. Për pushim, bëjmë çik pushim. Boll kam punu, hajde gjunin e gjo. Pak pushim. Mm. Kam bo me duart e mia. Me duart e mia kam bo. Gjithë pilaf. Pilaf me kos. Me mish. Ah. Ça do mo? Tu është ora 8 e darkë. Jo, më fal, është 7, 7 pa 10. Jemi 3 orë para Shqipërisë. Tre orë. Ka ndryshu dje ora në Shqipëri. O Melisa, do me hy o Melis? Tre orë, moj. Melisa, do me hy? Hmm? O Melis, që isha mbyll? Hmm, të dalë. Isha mbyll, pra. Pa dhe gjuni në gjo, që do ju knaq me petlla. Do ju knaq. Do ju knaq me recetat e mia, o zemra. Hajde, një herë trash. S'ma jo, shpirt. Herë trash, herë trash, herë trash, herë trash, herë trash, herë trash, herë trash. S'ma jo, herë trash. Ha, se nesër nuk jam live, se ka pushim ky nesër, ka ditën e pushim. Nesër. O dalim, më sonte do shkoj ke Burj Khalifa. E kishim lënë me një disko, po nuk donë, se thot ky. Të vim takojmë kurvat, mu thot më përqafojnë kurvat, më puthin, tha. Të zi është me mu, tha, ke për të zënë, tha. Për zotin kështu më tha. Doja qirot. Vim takojmë, tha njerëzit. A do më zonë, tha, do me hik, tha, do zihemi, o s'ma jo, faleminderit. Kush do takoj ty, tha Sholegan? Hmm? Kush do të takoj ty me? Hajde, vazhdojmë. Vazhdoni, gjuni. Gjuni se dola ka live, ja? Dola. Ah. Gjuni se dola për zotin në shpirt. Unë po ju bëj qefin juve. Niente, riso, riso, pilaf. Pilaf. Ha gjunin e gjo. Mi aiuti per favore? Dai. Gjunin e gjo, zemra ime. Me Nutella, me mjalt, me djath. Gjunin e gjo, zemra ime, ju lutem, është shpirti im. Hajde pra se do ju bëj me, do ju bëj, do ju argetoj. Tërbu plako, ça ka kjo? Ngref kari këtit. Vanessa, thank you, Vanessa, thank you. S'pa jo, zemër.